চুংরি তামে নাত ভাই তামাইতে বুরি বুরি মি। Jemi në Ustëmbar sot. Natyra në Davos të ndihmon shumë për të menduar bukur dhe krijuar një ide të qartë për zonën këtej. Me hojo i treja nda hafi e fili. Dhe kështu fillon ky emision për ditën e sotme. Ku do të shkojmë sot? Sot do të shkojmë për Narzin. Me çfarë ke? Me çfarë ke ato? Me lule, bim medicinale. Me bim medicinale? A ka shumë bim medicinale këtej? Ah, ja, ato. Të dy ato shoqet i kanë mbledhur ato, ja. Kanë shoqë që morën 7, edhe kthehen tash ato ora 12. Janë nga mira si të dyja. Dgjaj. Po. Sa fshatra do kalojmë që të shkojmë në Ars? Do të kalosh qetën, nga qeta do kalosh qytezën, nga qyteza do nisesh në Ars. Ke dhe sinicën, po sinicën e kemë në kraun e djatë. Ti do t'ikish në kraun e majtë. Arza nga Sinica, po? i ndajnë vetëm 4 km. 4 km, i ndajnë. Me kafsh nuk kisha shkuar në njëherë në një fshat. Po ja, tu dha rasti, kalonë në kafsh të shi. Po me djedhin si do t'ja bëjmë? E djedhin e kafsh të djedhin. E është nxehtësia, po në mbas dite ullet kjo temperaturë. Juve jeni burë e grua? Po, po. Kur u zgjua sot në mëngjes, çfarë bët? Ne zgjojmë në orën 6, bëjmë baktinën nga baktia pësaj, si i përsjedhëm në malë baktinën, shkojmë në arë atje. Punojmë vaditën, trashitim atje, jo qepëm, fasulem, domate, këto specat gjitha që janë. Shikoni se çfarë po bën ajo zonja dhe zotëria, po freskohet? Freskohet, ahi nga A mund të vi dhe unë të freskoj pak duart? Sa bukë! Se ku jesht i pashtër? Vjen që nga Gramozi. Po, nga Gramozi. Dhe në bus të Gramozit që ndronë fshati që do të shkojmë për ditën e sotme. Pra, sot do të shkoj në Ars. Shumë mirë do besë. Mirë do besë. Fshati mirë, fshati qetë, njerës të mirë. Me të pini, nga i do vati dhe... Në pini me! Po të pini... Piu, piu! Letë piu, letë piu! Unë të falenderoj shumë... Ska gjë, të mirat! Dhe ju uroj gjithë të mirat! Miru pafshim! Letë shkojmë drejt e në fshat! E pra nuk ka më bukur se ta fillosh emisionin me banor, me banor të zonës. Ne sot do të shkojmë në Ars, në një fshat të thyer malor, i cili është shumë i pasur, nga luginat, nga burimet ujore, kuzhina, shtëpit karakteristike dhe të gjitha historitë që ne do t'i njohim sapo të mbërrim atje. Thank you.
Arza është një fshat malor nga Motolashtit në Devollin e Sipërm, pas Nikolicës dhe Sinicës. Sipas guidhonave dhe materialeve të shkruara nga arkivat e kohës, mësojmë se Arza është një fshat rreth 600 vjeçar, ku para viteve 1700 kanë bizotruar feja ortodokse. Pas pushtimit turk, popullësia e këtij fshati ka marrë besimin musliman. Gjelbërimi që është rrugës me shumë lëshmërinë e drurve nuk ka çmim. Kjo është rruga e cila do të na çojë në fshatin Arz. Është një rrugë e keqe në fakt, duhet thënë, nuk është as pa komode. Dhe nëse do të ishte një rrugë e mirë, do të kishim mundësi që të gjitha fshatra të vizitoheshin fare lehtë dhe turistët të kishin një lloj komoditeti. Fshatrat përgjithsisht nga kjo zonë janë fshatra prej guri dhe siç e shohim janë të gjitha në terrene të thyera. Dhe është periudha perfekte për të ardhur dhe për të vizituar këtë zonë të Devollit, sepse nuk është ende shumë vapë. Shikoni pak se ku po hym tani. Karakteristike këto banesa. Sipas të dhënave gojore, Arza është formuar si fshat nga një arë e vogël në mes të pyllit, ku fiset më të vjetra ishin të izoluar nga luftrat, dhe për këto mori emrin Arz. Është një fshat me shumë mahalla, do të shkonim tek të gjitha, sa po të zbrisnim në qëndër. Dhe nuk mund të ndodhë ndryshe. Çfarë do të thonë ju? Në çdo fshat që ne shkojmë, na presin njerëz. Siguri për shembull, një arzar. Nëse na erdhe. Si e guri? Si dukesh? Ç'a bën? Me shëndet. Mirë. Guri, përveç se është arzar autokton, është dhe kryetari i shoqatës Devolli. Si e guri? Mirë, si jeni juve? Mos, a u lodhët? Pak, sepse kjo rruga e është... E qikë rruga mund të lodhë, se është një rrugë... Më shumë se sa të gjo, ka gjelbrim dhe natyrë të bukur që ka këtej, po e prish vetëm e haron dhe rrugën, por të mbetet për një rrugë... Është gjuna. Është gjuna. Kjo është një kërkes prej 30 vjetësh. Prej 30 vjetësh. Një rruga ka qenë më mirë para 90 vjetës se është sot. Pra juve keni 30 vjetë që kërkoni një rrugë. Kërkojmë një rrugë ka 30 vjetë në dy pushtete, dhe pushtetin qendror dhe pushtetin lokal. Dhe akoma nuk e kemi realizuar. Arzarët, sikundër e gjithë kjo zona këtë, janë njerëz të butë, unë kam thënë gjithmonë, janë njerëz të qetë, njerëz të dashur, janë njerëz që të transmetojnë veç paqe. Shikoj guri, po të kthehemi andaj, shikoj guri shumë dru. Kam gjithë rrugën që shikoj vetëm. Janë rezervat e dimrit të vetë bashkëshëtarëve tan. Se të gjitha i sjellin me kafshë. Po ku i presin këto drurë? Male, rreth. Male. Nga zona kufirit. Tani, ne këtu jemi në qendër apo jo? Po, po. Kjo është qendra e fshatit. Kjo është zyra e kryepolicisë. Këtu është janë dy lokalet e qendrës së fshatit. Këto janë lokalet. Ç'kemi, përshëndetje. Kryetari i fshatit. Ah, si je? Mirë. Kryetar, po është pak vap. Pse ke këtë trikon? E, po këtu në mëngjes është pak mëngjes i freskët. Nuk e vap si tani. Po jo, kur ndajmë heq. Kur ndajmë heq, si të gjithë. Në çdo vend banim, duhem patjetër të ishte një burim dikur. Andaj dhe sot, në çdo lagje ka burime, të cilat i ndihmojnë banorët për të larë dhe për të pirë. Vërtetësinë e lashtësisë të këtij fshati e vërtetojnë dhe zhvillime porositi të fshatrave të tjerë për te kufirit që sot janë administrimin e Greqisë, si Cotilia, Gramozi e të tjerë. E çuditshme është se këtu gjen njerëz. Ata nuk kanë preferuar të largohen nga Arza, e cila shënon 1030 metra lartësimi nivelin e detit. Dhe ajo që shquan qysh në hyrje, është xhamia. Pra, ti sa po hyn, objekti parë që shikon, ose kulti fetar i parë, është kjo xhami. Një xhami e rindërtuar në vitin 2019, por ajo që është interesante, është fakti që këtu ka qenë dhe shkolla. Shkolla e cila është hapur në vitin 1927 në Arrës të Devollit.
Dhe për para se ne të hymë brënda dhe të shohim xhamin, duhet ju thoja dhe se objekti është restauruar në të njëjtin vënd me të njëjtën arkitekturë. Le t'i hedhim një sy. Pra si që shohim, ne hymë brënda dhe ajo që duhet ju them është se do të ngjitemi lartë. Objekti xhamis, një pjesë e ktheu në shkollë, ndërsa në kohën e monizmit, kati i parë, në këtë ku jemi, u kthye në dyqane. Dhe tashmë, me restaurimin, xhamia u kthye në vendin ku predikojnë burrat dhe lart në vendin ku predikojnë grat, atje ku ishte edhe shkolla. Arza shkryuar si vendbanim nga banor, të cilët kanë lënë shtëpit e tyre në vëndet të ulta në pjesën greke, me disë kufirit të sotëm dhe ultësirës së Kozanës. Faktori kanë qënë luftra turke, që kanë detyruar banorët të shpërnguleshin në zonat o sela malore për t'ju shmangur asaj. Me zi prisnim të danim biseda me ta, si e tonin dhe qëfar do tonin për fshatin më të masët dhe vollit të sipër, tashmë ne e dim që ne nuk mund të rrim dot pa parë dhe takuar dhe fjalosur me banorët e fshatit. Më thanë që kjo është një familje pensionistësh. Përshëndetje nëna. Senardhe. Ç'kemi? Mirë. Si jeti? Mirë, faleminderit. Mirë, juve si jeni? Sa bukur. Faleminderit. Juve si quheni? Unë quhem Merdane. Merdane? Hysolli. Aha. Ne jemi dy pensionista. Burekru. Ku e ke burin? Buri doli andaj të shikoj. Po ku shkon ai tani në drek? Shkon me shoket andaj lozin. Lozin çfarë? Domino. Kaloj një kohë. Kjo është shtëpia. Kjo është shtëpia shumë e vjetër. Karakteristike po, gjithmonë janë shtëpitë me dy kate. Me dy kate. Aha. Po kur ikëm që kthej, ikëm në Korçë. Shtëpia zuri të rinovoj kur s'ka njerëz. Detyrimisht. Ndajmë sa ndajmë atje, diem të sigurisht hapën bizneset e tyre dhe ndajnë me fëmijët e tyre, ne të dy pensionistat e ertë nuk të këdhe ndërtuam shtëpitë. Unë si vjetë e kam bjellë barë këtë. Si vjetë e mbëllë? Se jemi shumë njerës, fëmijë kam 5 fëmijë, dhe nga 2 fëmijë bëhemi shumë, me dhe në tre menuse, me... edhe s'kishim ku të vërtitëshim, edhe i vendosëm të rrë. Se nga ere mbëllë një aperi me gjara. Nga sa lagje përbohet kjo fshatë? A është ndarë në lagje si... Ne këtu ku jemi në të cilën lagje? Ne jemi në lagjen e mallës, i themi të lartë. Sepse Arza është fshati më i madh i Devollit të Sipër. Po. Malla e mezit, edhe malla për te. Është gjithmonë kënaqësi për të vizituar dhe njohur Shqipërinë. Merë një trëndafil. Përgjithsisht, ky është një fshat i cili shtëpit i ka afër me njëra tjetrën dhe do të thonë ju si hyu në një shtëpi. Kështu. Dhe po hyu në shtëpinë e një fermere. Ja. Si ardhët? Më thanë që ti je fermeria më e famshme e fshatit Arës. Po. Çfarë bën ti? Unë kem një blegtori vit. Aha. E përpunojmë qumshin, e bëjmë djathë. Qumshin ti e shet që në mëngjes thua. Po. Shko. Qumshi është kështu. Po. I tasja, ulem. Në qumshin në mëngjes, e mjelin, kam 100 kompakti. 100? Po. Shumë paske. Po, 100. Edhe shes një kuinta qumsh në ditë. Sa lek? Hesh me 500 lek kilja. 500 lek kilja mirë që nga. Kush vjen ta merë? E japi me fugon të fshatit edhe gjerë në mirë. Pra ti ke një biznes, le të themi kështu. Po, një biznes. Është e lodhshme? Është e lodhshme. Edhe fëmijët i mundojmë edhe për vetë çfarë. Pra punoni si familje, bësh me fëmijët, katër fëmijët. Kjo është biznes familjar. Po. I vetë punësuar, se vërtet. Po, bra. Po, kjo është. Kukullotin përgjithsisht të bëktit. Ja, maleve. Të malit. Gramos, mali kuq. Aha. Juve keni qenë, keni emigruar? Jo, nuk kam ikus, nuk kam unë, po për 25 vjetë që jam të martuar. Ti nga erdhe e martuar këtu në të fshatë? Unë jam nga fshatë edhe Korçës, nga fshatë i Shamon.
Shamoll? Po. Që shqy fshatë shamoll? Shamoll? Pesë minuta si, me kohë. Si ja thua, thua edhe njërë? Shamoll. Jo, jo, ja thua, shamoll? Shamoll. Shamoll. Nga shamolla. Po buri? Nga arza. Buri. U martuat shumë, me shkesi? Me shkesi, po. Me shkesi. Dhe aji, le të themi, aji kishte baktita, po jo? Kur ka mërë dhe unë ka patur pak. Do me thënë, me ashtu i kemi rritur veta nga dalë të... Sepse buri është koka, po gruaja është qafa. Unë në shtëpi, kur mbaj qumshin, e kam gjithë barën në shtëpi. Është e vështirë? Është e vështirë. Po analiza qumshi këto gjëra? Për qumshin kemi niptet, se nipti është. Do me thënë, ju jeni të licensuar? Po, të licensuar. Ke dhi e ketë që? Dhi kam gjithë. Dhi ke të tëra? Ketë sa ti shqitën. Me sa i shqitët? Po, në vajtën... Kila vinte dhe më thejnë në 60.000 lek capja. 60.000 lek? Një cape. Qërë cape? Kec. Kec. Cape i thoni kecit? Po ku i zjeni këtë qumshin? Më të rëgohë ku i keni këto ambjente? Jo, ko. A tjesë mu jatë ti të rëgohë ti. Hajde mi. Hajde, hajde mi të rëgohë. Se ne përgjësisht jemi shumë koreshtarë. Të dim se si është jeta e vërtet. E një fermeri apo një fshatari? Ne jemi këto. Bravo. Dhe bidonat e qumshit nuk kanë ardhur akoma, ja. I mjelim dhe i kullojmë, po i kemi bidona po ku i kulloni? Në bidonat e qumshit. U, ta ato të mëdhat. Po. Ta ato që janë kështu. Po. Qartë. Këtu. Domethënë këtë. Te përdor për darit, sa për si mos rraqe, se fshati ka shumë rraqe. Ka rraqe, këte e ke tip magazinë ti. Po, si tip magazinë. Ja edhe shikoj një qik magazinë në zonjës. Mos e tira, më. Po të që e ki mjellë e ato ty? Mjellë, grurë, krunde. Mjellë, grurë, krunde. Krunde, o. Po, ja. Ky është një fshat, ka që dashur sa nuk të bëjtë të hikësh, pashkuar dhe folur me të gjithë arzarët. Vërtet është... Arzarët? Po, arzarët, mire ke vërtet, është fshat pritës, si mund të them, artë dashës, nga gjitha drejtimet, e vërtet, se që kur kam edhur, ka qenë kësu njerë. Itinerari do të vijonte drejt Dobërgorës. Do të na shoqëronte guri dhe administratori i fshatit, një zotëri i urtë që nuk fliste shpesh. Kjo është një vend që ne e festojmë, ne kemi quajtur si festa e fshatit. Dhe e kemi përcaktuar si datën 20 gusht të çdo viti. Dobërgora është një pyll afër fshatit Arrëz, rrugës për në Darth. Si pas gujdhonave të hershme në kote lashta, ka pasur një manastir, ku sot është ndërtuar një vakof i ri në themelet e të vjetrit. Drurët çekullor nuk pritën nga banorët këtu për arsye të besimit. Dobërgor është një martesë pasër bugare, e cila vërteton këtë toponim, Dobërgor, që do të thotë mal i mirë. Ky është një pyll gjigant me lisa çekullor i hapur për të gjithë njerëzit guri. Po, është. Ky është paçelës. Është për porta të hapur që vjen është për gjithë njerëzit, pavarësisht besimeve fetare. Dhe fillon që nga çezba me kokën e dashit. Që ka kokën e dashit, fantastike do më thënë. Me këtë ujnë që ti nuk këtë ngopur, ti pi dhe thua nuk ngopë, ma për më pjetë prapë. Ujë mali, ujë au, nga ujrat më të pastë. Pra guri, këtu vinë, gjdo vit, 4.000 veta, në këtë zonë të shenjë. Unë shikoj atje një tryes të madhe. Prej guri është ajo? Prej guri e gjitha. Prej guri është ajo, more guri. Guri o guri. Guri rëndë në vënd të vetë. Dhe ajo është bërë para dy vitesh, për t'i kryuar kushte, jo vetëm tasaj dite, njerëzit që vinë për peligrinajin e datës 20 gusht, por edhe për njerëzit e tjerë që vinë gjatë ditve të veçanta, që bëjnë festa, që bëjnë ditë lindje. Jo se duat të shikoj pak këtë. Po. Dhe është guri prerë, guri gjithë i komplet. Fantastike. Është guri komplet. Dhe ne jemi për shtatë. Po, por këta 4.000 veta mund të rinë lirisht në për të... Të gjithë me kuverta të shtruar në barë. Flenë këtu? Ka dhe njerës që vinë një natë, flenë këtu dhe të nesve në presën festën këtu bashkë me fëmijët e tyre. Dhe papas, guri, kjo është qëndra. Këtu është, kjo është vëndi peligrinajit, ose vakefi, një vëndi shend, vëndi mirësis, që ka egzistuar para 600 viteve, si pas gojdenave, gjithmonë. Edhe bërë mirë që më kujtove 600 viteve, sepse po, dhe vetarza është krijuar për para 600 viteve. Viteve, po. Edhe është një nga fshatrat e devollit të sipër, nga fshatrat më të vjetër, pas Nikolicës,
dhe Sinicës. Tani, letë të jemi dhe teleshikuesit që Nikolica, dikur një fshat me një popullsi prej 6.000 banorësh, sot ka vetëm 4 shtëpi. 4 familje me 21 banorë. Tham që në vitin 2001 fillovi festa, mirë po mori për masa shumë të mëdha. Edhe organizimi, po edhe pjesëmarrja. Dhe duke u mbledhur para çdo vit, ne ngritëm një komision në fshat që drejtoheshe nga kryetari i sotëm i fshatit. Je kryetar, na u bashko. Hajt. Uh-huh. Dhe ky ishte kryetari i atij komisioni për 5 vetash që menaxhonin të gjithë të ardhurat e vakefit. Pra, ku ti menaxhoje këto të ardhur apo jo? Unë gjatë gjithë kohës që koja që këto para mirin edhe i shpërdorun. Vitet e para. Dhe me iniciativën time tona dhe duke kryuar edhe një komision. Një kështi punë komisioni dhe fillova të mbledh lekët. Me qëllimin që a edhe të më shpërdorosh në të lekë edhe të bëshin të qka të kërpërishte një kalive e vogël. Ty ato dhomat e vogla, që si për 700 festës dhe vëndë. Qartë, qartë. Tani, këtu, vinë dhe flenë njerës tuaj. Po, vinë e flenë, thjesht njerëzit që kanë probleme me shëndetin, uh-huh. Probleme me lidhjet me bashkëshortore, me të tëra. Të tëra vinë dhe këtu. Por është për thënë, kanë erdhur pa gojë dhe kanë ikur me gojë. Kanë erdhur... Ka pa dhe ka sjellë një fëmijë. Këto janë ato që lën njerëzit. Lën njerëzit, për mirësi. Dhe kanë erdhur me karrocë dhe kanë ikur në kemë. Sa po bëheshim gati për të lënë pas vendin e shenjtë, një grup turistësh po vinin drejt nesh. Nuk mund të iknim pa i pyetur dhe përshëndetur. Dhe bëm shumë mirë. Ja ta vëmë këtë ashtë. E buni gjithmonë këto? Neve çdo dy javë këtu na vjen. Këndoni? Këndojmë ma vazi na me pimë, sepse neve nuk kemi dej tafe që veti, ne kemi liqen, kemi pyll dhe mali. Neve vimë çdo dy javë, çdo tre javë në Bearë, në Dobrogorë. Me prisin për të vërarë që veti në shpi. Edhe me shprishëm makina 4 herë. Vajta në fund në shpi, me shtinë që këtu e në Pema nuk me vranë dotë. Seriozisht? E more vesh... E more vesh... E more vesh... E more vesh... Dy pluma. Nja, dy... O qodit, më qodit... Po t'i shpegoj të me dhe nuk nataj besojnë. Ere parë që ka marrë për atene, më 2009. Dhe këto vendet e shenjta me radhe që janë, edhe vendet turistike, edhe vendet besimtare, kalojmë më mirë, a më pi, më këndojmë, më bukur se kaj që jo s'ka në botë, se si korqa tonë. Po t'u ashtë për shëndesim e me këtë kengi. Ha, njerë! Ha, e lazi, mire vatës. Aj, mbar me kitare dashur. E këndojmë bashkë. Po dini të dy me serenate. Nga mbrapa në ndishe mandolina. Këndonim të tre, por si bilbira. Dhe vajsa dritare, i abdim nga gale, të gjonim kitarë dhe mandolina. Dhe vajsa dritare, i abdim nga gale, të gjonim kitarë dhe mandolina. Por, si do të vijonte dita në fshatin për Iguri, ku do të shkonim, çfarë do të shihnim dhe si do të na prisnin banorët?
Ky është një fshat i ndërtuar përgjithsisht me gur dhe rasa guri. Shtëpi aktuale ka 136 dhe diku te mbi 600 banor. Arza ka një klim shumë të ashpër malore, temperaturat e ulta në dimër arrin rreth minus 20 gradë Celsius. Por në verë, kurora e kodrave veshur me pyje ahu, lisi dhe shkure të ndryshme, japi një pamje të gjelbruar zonës, një paqe për shpirtin. Banorët e fshatit punojnë gjithë verën për të siguruar ushqimet, të cilat përdorin si rezerva, jo vetëm për vete, por edhe blegtorin. Pra 6 muaj punojnë për të prodhuar dhe 6 për të konsumuar. Para si që shohim, pazitja po bie pikërisht duke ngjitur një sokak. Dhe pjesa më e madhe e sokakve janë drejt malit. Vumë re se pjesërisht ka dhe bletë këtu. Pra që do të thotë përveç mbështimit të blegtorisë, janë mbi 10 familje që merren dhe me bletari. Sa bën? Në mire. Ju i keni bletët? Ne i vejkim. Aha, ty një sekund. Po ty një vejkim. Do ma bësh një kafe, se s'kam pirë. Po si vetë mos bëjmë kafe. Ti mbjellë ke dhe kështu ndërko, a? Kemi ndjerë të gjitha. Danieler? Jo, po vetë me të gatonja. A vej. Qa po bëje për drek? Apo po e bëje... Ravanik për dark. Ravanik? Qa është ravaniku mi? Ravaniku është një gatim që vejnë në fshati johëllë e gatim. Po më se e bënë? Zjet me hirë. Nga ira e gjithës që vejmë në edhe. Me mirë, me gjarpë. Si që ka i një mirë kjo ravani? I mirë. Me kë jeton ti? Rori edhe i kem djallën. Nëse... E ti se që në bërë për shtypje se përgjithsisht këtu meren në pjesën më të madhe me blektori, me kulota. Blektori. Dhe blet nuk është se kanë të gjithë. Ja, kërë dhe kanë. Sa vite keni që mërë një me? Ka 20 vite. 20 vite, ha? 20 vite me vite. Kusha hapin derën? Musja. A, si e? Që kemi? Këtu ke jetuar gjithmonë? Këtu, ja, qëpë nga fshati. Je qëpë nga fshati? A, ti e një arzare e vërtet, do me thonë. Këtu arzare. A, edhe burin arzare të vërtet e kjo? Arzare. Edhe burin. Aha. Kuri punon me gjithë djallin, shto djallin... Me bletë është marë e i gjithë kohën, apo? Gjithë kohën. Keni shkuar në ndonjë vënd tjetër? Jo. Pse jeni këtu dhe nuk shkoni tjetojnë në Korçë, për shumë? Ku tjetojnë në Korçë? Kam djallin në Korçë. E keja? Kam djallin, një në Korçë, një në Greqi, kam tre di. Kurse këtu kam një djallin, kam të akcidentuar. Kam patuar. Po pse që ndodhi? Ndodhi... Shkuan në kabinë në atje, zuri Korejnë. Që pe 7 vite. Ku e zuri në Greqje? Jo, kabinë këtu ishte më të kohës. Këtu? Bo. Kabinë këtu, pe 7 vite. Ishte në shkollë, fëmijë i bërë. Po sa vjetë që është? 5 vjetë. Ashtë 36 vjetë. Sova, këte kam nusën, kam nga rëshenjë. Qëfar thanë këto arzarët që tjerë dhe nusën nga rëshenjë këtu? Jo, nuk e afishon që kam erë. Këtu femra, ka 36 femra që kam erë këtu. Nga 36? Nga vëndet të ndryshme? Po. Nga veri ju? Nga veri nga Larçi, nga Laçi, nga Lezhë, nga Rëshini, nga Prosecco, nga të mërë. Me njerë të rejtë njerë atitë. Me njerë, po. Shi. Interesante kjo. Njerë atitë. Pra? Mik, pas miku. Po, pra. U martohen me arzarët. Nuk ishit vajza ju këte rritërotull që shkuat dhe morët nëse në veri? Tu nuk ka fema shumë. Nuk ka? Ka meshkuj. Ka meshkuj këte? Fema nuk u ka. Ti vetë, sa fëmike? Unë kam dy vajza. Dy vajza? Ja, pra, po ishtoni ju femra të rritë. S'kishit vajza këtë, pra. Pra, kjo qënka, dita e luleve, si po më duket vetja. Bravo, kemi prap. Do më përqafoni të gjitha? Ua, sa të mjera, vajzat. Këto janë të mjera. Ky
kishë rada një ku mojë. Kishë, shtë që po ka një umë nga një kishë. Dhe kishë nga e nëzitë. Ta shi e hoqa. Ta një këtë do të handi për darkë. Për darkë do handë të gjithë këtu me që e stisëm. Kalim diri. Marë masa, sigurojme në tërbarë. Zahiret. Zahiret, i pari pari është mishë këtu. E rritin vici. Dintë lopa të ashi, kur për dimër e therën vici në e thajë. Gjithmin e thajë, gjithmin e dhejmë të njëmë, si të duar. Edhe i dhejmë ato të gjitha. Këto mund të dhejmë në përbatët të gjërat, të shirat të gjitha, gjalpë, gjithë, salcë, shka ashu domate, piperkat, tajte... Po, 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 i di piperkat. Të gjitha, vazo t'i mbushëm me reqirëra. Edhe i bërë. Komposto. Komposto. Që shi e pri rushi, pri molle, pri ftoj, pri darda. Të gjitha, të gjithë. Këto mollët e thara? Mollët dhe darda. Shi, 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 dhe ku, qëfar i bëjmë ne këto tani? Komposto. Këto i bëjmë komposto? I zjeni. I zjeni. Ku i thani këto? I hapni në për tapit, i hapni në shesh? Taraca, që thani. E pra dhe thani. Hekni të këtyr për cipër të edhe në mizët. Po, bra. Dhe i zjeni të një këto? I zjeni, lëshë i lëngun. Po? Edhe lëngun e pjerë, edhe të një atë dhe lëngun e pjerë. Komposto, veci komposto. I themi në gjatore, kumur të i gjërë, si të... Qi do të të abraktisje këtë vënd edhe të shkoj e tjetoj e diku tjetër? Unë për një arsyu dhe të abraktisje dhe doja të abraktisje dhe në bëjë për shkollë që s'kanë fëmijë. S'kanë shkollë fëmijë tu? S'ka shkollë të mesma? Mesma. Ja, pra. Tani unë do të shkoj. Ha? Si një zane për tët. Zane? Piru papqe, nuk po ju të akot. Ju put. Bukuria e kësaj dite, po na falte shumë kënaqësi. Kur i këtu dhe shëtit në përmohallat e shtruara prej guri, viziton shtëpitë e banorve, i harron të gjitha dhe monotoninë e kryeqytetit. Radhën tani do i kishte guri. Do t'na prezantonte me të shoqen e ti dhe të reguar shtëpin, e cila ishte si për një poroj prej ku nuk e ndije hiç babën. Shtëpitja të ndërtuara të gjitha në shekullin e 20. Dhe ku po shkojmë tani? Tani po shkojmë në familjen e gurit dhe duhet të kalojmë nëpërmjet këtij sokaku që qen ka shumë i bukur. Guri ti gjatë pushimeve vjen këtu apo jo? Detyrimisht, edhe gjatë, jo vetëm gjatë pushimeve, dhe shfrytëzoj edhe të shtunat dilat, ditë të festave, dhe vi që jo vetëm se vi dhe kënaqem këtu ditë të pushimit, por edhe mundohem që të përgatit një teren sa më të kënaqshëm për veten time dhe për fëmijët. Po më bë përshtypje ky përroi dhe kjo që ura. Ura. Për të shkuar ka qenë gjithmonë? Gjithmonë. Kur është bërë shtëpia, kjo urë ka ekzistuar. Ka ekzistuar, ë? Ju jeni bashortja gurit, e? Si quheni? Lulita. Lulita, po ti kujdesesh për kopshtin? Jo. Për të mbjellat? Kur vjen, pra kur vjen? Kur vjen, po. Kjo i bën e zënë. Do me thënë, keni fasule me sasho, keni qep, repka. Udra, repa. Aha, repa. Karota. Por shikuj se keni dhe qaj. Qaj kishim bjell gorgja, po nuk e di unë si o fasi. U tha, nuk vet. Po mirë, për përdorim vetjake kishit apo jo? Po edhe kemi ashtu, kemi hequr disa herë. Si ka mundësi Lulita që të gjithë tashmë janë duke u rikthyer në fshat? Nuk ka qenë kaq në mod fshati sa ç'është tani. Jo. Fshati jam kaq. Sepse për po tash koha e demokracisë. U prishu shkatrua. Tash organizuar çdo gjë. Stallat ishin veç, ishin larg fshatit. Ishin larg fshatit stallat. Po, i kam marrë. S'kisha splerras. Ne tash mundohemi fshin çdo gjë vet. Sa i rvim pastrojmë projin, e pastrojmë. Po, pra, po. Je edhe në atje mbeturinë. Ky vend i besimit dhe i bukurive natyrore ka nevojë të vizitohet. Të jesh kaq pranë dardhës dhe mos ndalosh në Arrëz është mëkat. Kudo ku troket, gjen njerëz që të mirpresin. Dhe vëmendjen tani do ta merrnin ata të gjithë. I kemi rënë fshatit rreth e qark për të treguar të gjithë sokakët, shtëpitë,
banorët dhe një pjesë të historive të Arzës. Por nuk kemi mbaruar ende. Ku do të shkojmë tani? Kush je ti? Lina. Çe ke bukur ti? Faleminderit. Ha? Mashallah, mashallah. Po ti je mama e Alinës, e thua mashallah. Ja, ja. Po kush je ti? Unë jam Konata. Hë. Konata e Trëndafiles. Trëndafile. Ha? Na duroj Trëndafile. Tani kush është e zonja shtëpisë tu? Ja. Trëndafilja. E cila jeton me bashkëshortin? Po. Që është pas teja? Nusja, pa, po, ah, me kalamajtë. Ti e nusja të rëndafiles, a? Po, nusja. Unë jam Konata. Si e? Mirë, si të peshë. Mirë, ti? Qka? Buri fort? Mirë, fort, fort. I fort i trash i plot. To të rëndafilja. Ti si e martuar me Duvak? Edhe unë me fustan të bardhë, unë e nisa... Ti e nise? Po. Ti e ke veshur për herë të parë fustanin? Për herë të parë, këtu në fshat, unë. Jo. Unë e ka veshur për herë të parë. Si, ua, po më të regon pra, ha? Po ja, ti pas ke historin e fshatit. E ke veshur e para fustanin? E para, e para, unë e ka veshur, veshur po. Dhe pastaj filluan të veshin të gjitha këtu? Pastaj filluan, e radhë. Kusht? Nga u inspirove ti që e veshë fustanin e para? Djerin e kishim shumë këshu. Tolerant, po, si. Po, dhe. Me atë dollëm bashke dhe... A i ishte... Gjetëm hol, po, ishte shumë. Ishte edhe i dhënë pas, po, pas të bukurës, po, edhe pas shumë, kulturës. Ashtu. Ishte shumë. Dhe pas të i, pasaj u hapë si pari i fustaneve të, po, bardha. Po. Dhimi i mirë me njërë korqë. Deri në korqë. Korqë. E dhimi në kembë. 5 orë edhe kthesh. Pa kafsh? Pa kafsh. Pa kafsh. Minë edhe në kemb fare. 5 orë në kemb. Ç'a merrit me vete 5 orë në kemb? Nuk kishit frikë nga? Jo, jo, jo. Nuk ish frikë erës, kish frikë. Edhe prodhimet që bënë kështu moll, kështu ishin në kemb me kafsh, me kafsh. Ishisnin atje edhe vimë prap në kemb. 5 orë. Vajtje e 5 orë ardhje, çfarë sakrificash? E, ngrisin natën? Në orën 1 të natës. Në me gjithë të kishe në kortësë. Dhe duke dal nga shtëpia e kësaj familje të këndshme që sa po takuam, ju prezantoj me lagjen e tanishme. Quhet lagja Gjiro Kastra. Pse? Sepse shtëpit gjënden njëra pas tjetërës. Kur del nga shtëpit, e vetmja gjë që të përshkon mendjen është fakti se ky vend duhet të kthehet në destinacion për turizmin malor. Ishim drejt fundit, po perëndonte. Por do të tregonim dhe një fakt të trisht tani, nga çka ndodhur dikur këtu. Masakrat nga grekërit e kanë prekur dhe këtë fshat, nga Panariti, në Kolonjë, Arës dhe Nikolicë. Unë jam prap me gurin në vendngjarjen ku ka ndodhur e gjithë masakra. Dhe me njëherë, më vjen të pyes guri se a ka pasur probleme me andarët grek? Po, në fshatin tonë si ashtu si se dhe ju që nga zona e Panaritit e Kolonjë, dhe tërë vakë mali i malit Dramos, në vitet 1913, kur përmendet shumë herë për masakrën e Panaritit, ka përfshirë dhe zonën tonë. Dhe këtë drejtimin e këtyre qetave kanë qënë të komanduara nga Salibutkë, kurse për qetën që punonte nga qafe kazanit Dramos dhe deri në Arzë e drejtonte Hysen Nikolicë, kurse për qetën e Arzës e drejtonte një person që është i kohës tonë dhe është njëri historik që quhet Demirali Arza, i cili vinte nga komanda turke, aty kishte vazhduar dhe studimet për drejtues ushtrie dhe u aratis nga ushtria dhe erdhi pasaj drejton të qetën e Arzës. Dhe në këtë kohë, në vitin 1913, andart grekë vini dhe sulmonin dhe mjenin të ardhurat e fshatrave për rreth zonës kufirit. Dhe këta i dolë zot dhëmi, qoftë fshatit për qoftë tokës shqiptare. Kështu që bën një luftë të ashpër në pjesa e malit që kemi nga shpina, dhe në atje janë vrarë dhe andari grek, Vardas, komandanti i andarve grek.
pak 2 muaj më vonë, erdhëm Krekrit, mblodhëm fshatin dhe i pushkatuan 4 veta dhe 2-3 të tjerë, 2-3 të tjerë u plagosën. Kjo është historia me prekshme nga fshati jonë. Ku ka ndodhur ta mamë, pas nesh? Në pjesa e kodrës për Matan, po. Në majtë asaj kodre, ati a zhvilluar luftimet, dhe pastaj ishtë gjithë për çuditur, se mbas luftimeve që u vra komandanti, ata u shpartaluan, ikën, dhe ati kanë mbetur ushqime nga andart grek, sa fshati ka ushqyer gjithë dimrin, gjithë bashkëshatarët e tyre. Seriozisht? Po, po. A i shumë ushqime? Po, ne kishim, deri para 10 vitesh, kishim njerës nga luft, që e kishim përjetuar. Kush është të banorim i vjetër këtu? Banorim i vjetër është Abidin Aneli, këtu që jeton në fshat. Sa vjeç është? Ai është 91, kurse i mi vjetri pasaj është banon në Korç. Është 93. 93. Zoti Abidin, a do t'jetë këtu? Po, po, mu të vim të takojmë. Po tjetër, mund shkojmë. Mund shkojmë. Arzën mund të vizitosh brënda një dite, t'i biesh fshatit kryqet rëthorë dhe të kuptosh se Devolli është fantastik. Madje dhe lumi Devolli, cili buron 5 km mbi fshat, është një tjetër perle në tyrës këtu. Është ky pra lumi, i cili i jep dhe emrin krainës të Devollit. Është lumi Devoll, një lumi artë si pas dritëroa Devollit. Agulli i madh nuk reshti kur së shkruari për Devollin, dhe nuk reshti kur së futur i lumin si element në këmëtarin e tje. Kohë më vonë e ndofta më shumë, kur të ketë bleruar një dardhë, dhe kur lumi në prill të zbres me shkumë, unë e di, do të vi me kalin e bardhë. Në fund e lam për të përshëndetur me banorin më të vjetër të fshatit, i cili nuk e dinte që përshkonim drejtje. Arritëm në shtëpi në fundit për para se unë të hiki nga këtej, nuk më të ria patakuar gjyshin më të vjetër të ardhës. Si e gjysh? Nëna! Si e? Mire. Qa bëni? Mire. Si keni qënë? Me me shëndet këtu këtu. Mire. Ku qa po bëni për rinit atje të dy? Moa bit me njëri tjetëri? Me njëri tjetëri. Qarë po thonit? E po, si për lafe për pleqërije. Si janë lafe të pleqërisë? Mos më pyetë si janë. Hajde gjyqë të ndimojmë. Më rovës. Më thanë që ju të dy ishit qifti më i dashur në arës. Po. Ha? Po. Dhe ti gjyshi më i vjetri. A mi vjetër po, pa ta i mi dashur ku? Djetë, po. Ku djetë? Ku vjetër, po. Si është jeta këtu gjysh? Mirë kemi shkuar shumë mirë. Sa ka ndryshuar? Shumë. Sa të duash. Sa të duash ka ndryshuar. Tani ju jetoni veshmas fëmive, a? Po, kim të janë veshu. Këto, kjo është pja e djali tonë e të mesmi tiku në Durrës. Po si ka mundësi që shumica e arzarve kanë shkuar dhe jetoj në Durrës? Kam shumë pe krajnjës, ka pe Bozhgradi, pe Sinice, pe Ardhe, Kudion, ka shumë nga krajina jonë, pa naj. Si ndje, si ndjerë gjithë jetën tënde këtu në Ardhës? E kam ndjerë dhe ndjej më mirë, po sot nuk më bëna, s'kem bazë dora dhe s'kam shëbetot, po sot kësha qenë jo më shumë, zdesha më shumë ose më bakë. Kësha qenë një 50 vitë të shi, do t'ishte me e këndësh me jetë këtu. Sa vjenë për do të përmirësohet, pa mërësisht i njërëzit ka miku. Për që shquen këta arzarët? Ha? Për që shquen? Kemi shkuar shumë mirë, dhe më para fshati ishte shumë i madhë. Ka qenë 200 të shëpi dhe arritë në 1000 të frytë. 200? 1000 të frytë. Po e shkuara kemi patur vetëm atë ka qenë pozitive, pa mërësisht nga kushtet që kishme. Neve ishme alegro, ne ishme përqafe njeri tjaterin, për të koshin me radhë me radhë. U knaqa shumë që këte emision do të mbyllë me ju. Këndon, këndoj? Po, këndonja. Do në këndosh në një këndë të mbyllë? Merja njërë. Merja njërë.
Merja një rëgjysh tani një këngë. Qungri ta menate, vaj ta majte buri, burimi, lava majtë të ozeje, jeza, me hojo i trejnda hafi e fili, me humbi ju naza, me gurgje vahiri, moski keq moj bije, se ta ble bandili. Bravo, Gjysi! Kaj shumë kënesi të falë dhe voli, sa nuk të bësh të ikësh. Narus Hotele nuk ka, andaj një ide mirë do të qetë të flesh në bilisht. Tashmë në këtë qytet është bërë një punë e jashtëzakonshme me ndriçimin, gjelbërimin, hapësirat publike, nga ku ti mund të stacionohesh dhe madje të vizitosh dhe të tjerë fshatra në Devollin, i cili ngjan kaq shumë si një poezi e natyrës.